Edirama mblodhi Kongresin e Partisë Socialiste në ditën e rinis, një datë kjo e shënuar për rinin që ka braktisur vendin për shkak të kushteve, por edhe për ata student që rrëzuan diktaturën. Dërsa kancelarit perëndimore në raportet e tyre tregojnë për një situatë rënduar ekonomike, sociale dhe institucionale. Ministrat folën për një panoramë krejt ndryshe nga përditshmëria. Fjalimet ishin të përqendruara kryesisht në lavdet për kryeministin Rama, por edhe në sulme për opozitën. Kryesisht ishin gratë e Partisë Socialiste, ato që nuk kursyen fjalët më të mira për kreun e tyre, të cilin e konsideronin mes të tjerësh si të jashtëzakonshëm dhe si njerëzun që ka shpëtuar vendin nga bataku. Më të ndjerë, fjalimin e kishte ministri e shtetit Spiro Palli, dërsa lavdet dhe vlerësimet nuk munguan as në fjalimet e ministres e infrastrukturës Belinda Balluku, ajo e turizmit Mirela Kumbaro dhe si përmarjes Delina Ibrahimaj. 10 milion turist në një vit në Shqipëri nuk kanë ardhur vetëm të grishur nga një kryeministër i jashtëzakonshëm si Edi Rama që si luk kursur ambasadorit rus në mes së mbledhjes së Këshillit të Sigurimit. Të shikosh terminalin e ri prej 20.000 metra katror të aeroportit Vlorës, të shikosh kullën e kontrollit tek ngrihet dhe të shikosh vlonjatët të cilët, si thot Edi Rama, kanë gjithmonë dyshimet e tyre që mos kenë më asnjë dyshim për premtimet e Partisë Socialiste. Shumë faleminderit gjithë socialistëve të Shqipërisë dhe padyshim kryesocialistit Edi Rama. Përmes reformave transformuese të vizionit të Partisë Socialiste, të vizionit të kryeministrit Edi Rama, ne kemi punuar dhe do të vazhdojmë të punojmë fort. Dërimet për kreun e qeverisë nuk e kurseu as Olta Gjaçka, edhe pse u shkarkuar në Kongresin e mëparshëm të Partisë Socialiste nga detyra ministresi jashtme. Ra në sy që në asnjë prej paneleve nuk u fol për aferat korruptive të denoncuara çdo ditë në media, apo për 10 ministra e kryebashkiak në burg, të cilët në këtë kongres u dukën sikur nuk kanë ekzistuar kurrë.